Çfarë është gjykata kushtetuese? Gjykata kushtetuese është gjykata më lartë në Shqipëri e cila vendos se çfarë do të thotë kushtetuta. Ajo mund të vendosë nëse një ligj përputhet me kushtetutën apo nëse e shkel atë. Ajo mund të vendosë edhe kundër presidentit, kryeministrit, si dhe agjensive qeveritare. Gjykata kushtetuese po ashtu garanton që autoritetet i respektojnë të drejtat tuaja kushtetuese. Qytetarët e zakonshëm mund t'i drejtojnë gjykatës për të siguruar zbatimin e këtyre të drejtave. Cili ishte problemi me gjykatën kushtetuese në sistemin e vjetër? Në të kaluarën, parlamenti dhe presidenti duhet binin dakord për një kandidat që ky të bëhej gjyqtar i gjykatës kushtetuese. Por shpesh, presidenti dhe parlamenti nuk binin dot dakord për një gjyqtar, çka shkaktonte vende bosh për një kohë gjatë. Kur binin dakord, personi që përzgjidhin ishte pasojë e kompromisit mes politikanëve, por nuk ishin gjithnjë të përqendruar te kualifikimi i personit. Detyra e një gjyqtari i gjykatës kushtetuese kërkon persona të kualifikuar, të cilëve qytetarët mund të besojnë mbrojtjen e të drejtave të tyre, jo kompromise politike. Dhe këtu vim tek reforma në drejtësi. Gjykata kushtetuese ka 9 vende. Megjithatë, pasi gjyqtarët në detyrë u nënshtruan rivlerësimit, vetëm një prej tyre kaloi. Kjo do të thotë se janë 8 vende për t'u plotësuar. Si do të bëhet kjo? Pas reformës në drejtësi, kushtetuta përcakton standardet për të qenë gjyqtar i gjykatës kushtetuese. Këto standarde vihen në zbatim nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi, i cili është një grup gjyqtarësh dhe prokurorësh me përvojë, të cilët kontrollojnë kualifikimet e kandidatit. Ky këshill rendit 3 kandidatët kryesorë për çdo vend në gjykatë bazuar në kualifikimet e tyre. Me sistemin e ri, presidentit dhe parlamentit nuk ju duhet të bëjnë ujdi për të emëruar një gjyqtar të gjykatës kushtetuese. Tani kjo detyrë kalon me rotacion midis presidentit, parlamentit, gjykatës së lartë. Por këta mund të zgjedhin dikë vetëm nga ajo listë mes 3 gjyqtarëve të kualifikuar për këtë post. Kjo do të thotë se nuk do të ketë ngecje, por edhe që politikanët nuk do të mund të emërojnë thjesht atë që duan ata. Nëse presidenti, parlamenti apo gjykata e lartë nuk arrin të zgjedhin dikë, atëherë zgjidhet automatikisht kandidati i renditur më lart nga lista e Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Ky sistem i ri siguron që gjyqtarët e zgjedhur të jenë të kualifikuar, ndihmon për të parandaluar boshllëqet për një kohë gjatë, si dhe nuk lejon që një person të ketë më tepër pushtet në procesin e përzgjedhjes. Së shpejti Këshilli i Emërimeve në drejtësi do të jetë në gjendje të dërgojë listën presidentit, i cili ka radhën i pari të zgjedh një gjyqtar të ri me këtë sistem. Presidenti do të ketë mundësi të zgjedh cilindo gjyqtar nga lista me 3 persona të kualifikuar dhe kështu mund të fillojë të rindërtojë gjykatën kushtetuese. Sapo ta bëj këtë, vendet e tjera do të plotësohen nga parlamenti dhe nga gjykata e lartë. Kështu cikli do të përsëritet derisa të jenë plotësuar të gjitha vendet. Kjo është mënyra në të cilën Shqipëria së shpejti do të ketë një gjykatë kushtetuese, me gjyqtarë që janë të kualifikuar, të paanshëm dhe apolitikë.